të gjeta. Gjithmonë kënaqësi të jemi bashkë. Kënaqësia e jam ja është hala më e madhe. Fifi, gjithmonë momentet në skenë janë të papritura dhe notat muzikore do të kenë surpriza të papritura gjëra për ty. Okay. Je gati? Ua, gjithë. Zgjedhim një notë muzikore. Do. Do. Kjo është një perde teatri. Okay. Me që ti ke studiuar në fakultetin e artit skenik. Je zënë me një partnere skenike në teatr dhe ajo qëllimisht nuk ta jep batutën që i praprin batutës tënde. Okay. Si do reagoje? Do filloja t'ja thoja batutat e saj. Një not tjetër. La. La. A, ky është çaku në një shesh xhirimi. Okay. Jemi disë dy zgjedhjesh. Një rol erotik me aktorin e ëndrave të tua të Hollywoodit, ose një rol shtrige ku ti je sa më originale. Kë rol do zgjidhje? Atëherë do zgjidhja këtë të shtrigës se atë Hollywoodin e kam të shtëpia. Okej, mirë. Një notë tjetër, një notë tjetër. Do ta zgjedh fan. Fan. Shikoj, ishte një grua, një artiste dhe një kameraman. Imagjino, është mundësia jote vetme e një dubli, ti do regjistrosh një monolog apo një këngë a cappella që do ta çojë karrierën tënde në nivel botror dhe në momentin që po regjistron dhe mbarove mrekullisht mirë, operatori të thot, harova të shtyp butonin. Cili është fati i ti? Pip, pip! Ok, se cili imaginon atë që do. Dhe nota e fundit, dhe nota e fundit. Re. Re, nota re. Ah. Shikon? Që ka zhveshur i qikë? Jo, është një artiste që po i bie fustanin në skenë. Ok. Pra, tek sa ti këndon dhe aktron, për shumë, në një musical në Broadway, të ndodhë kë fatë. Mu më ka ndodhë. Vërten? Po, unë kavaljero, ku kam qenë të punu. Ha? Edhe erdi Gigi, Luigi në Ala, koreografi, balerini. Mm. Edhe ishte... Dhe të mbuloj. Po. Nëse nuk do ishte Gigi, s'ka që mos nëndodhë dhe në njëti fatë. Nëse nuk do ishte Gigi, qëfar do bëje? Po të të ndodhë këtu, për shumë. Që nuk ndodhë, se shohë që nuk ndodhë. Po, nëse të ndodhë, që do bëje? Po, dhe do këthesh e pra. Po që atë bëja? Po s'ke që bënë? Vazhdoj, a shumë? Jeta jem. Jeta jem. Kujt ishte dedikuar? Jeta jem është një kongë që e kom shkrujt në një periud kur unisha paka shumë e vetme, edhe pse jam me partner, jam bonon, sëtë, e qapët jone, pas të partëm më ka kapëm do këtë pak ma vonë se sa që duhet me kapë zakurisht një nonë. Te konga i kërkëj të dashurit tim, burit tim, dhe kjo jo vetëm për mu, për se cila femë, më besoj duhet me a kërku burit edhe partnerit që kanë kratë, që me kanë bashkëpunuar dhe me dhuru dashuri, respekt. Këtë kam kërku te konga jeta jam. Duna me falenderu pa tjetër që li klipën SBS për këtë produksion ka qëtë bukur që e ka bo. Do ta falenderoj vetën time për ato reshta. Dhe për atë muzikë që kam shkruar. Dhe për atë muzikë që kam shkru. Duna me falenderu për atë performancë që ju do ta shifni pas pak. Luigi në Halën, Arbiolin dhe The Beat Killers. Pastaj ka dhe shumë njerës tjerë. Mario për flokët, Tomasi për grivin, Miranda Dupin për veshjen. Okej. Goca që e kanë qep. Okej. Artistin që më ka nejtë gati, më ka fladit. Është një ushtri, është një ushtri. Me njerës që gjithmonë të rethojnë dhe rethojnë artistët. Dhe gjithmonë saherë që shojnë një këngë në skenë, edhe ta ndjenë që janë pjese e kësaj vepre, dhe ta qëmë sepse shumë këngë është një vepre artistike. Unë jam shumë falënderuese që vazhdojnë edhe bënë këngën magjike, sepse është veni i vetëm ku mundemi me undje artist, që rallë herë e ndje. Duna me falënderu publikun,
që na përkra, na dëgjon, edhe na duart roket, edhe kur dështojmë, edhe kur jemi lart, edhe kur kënojmë mirë, edhe kur stonojmë. Unë stonoj zakonisht po prapëm duart rokosim. Kur këndon shpirti, nuk stonon asnjëherë. Me këngën jeta jem, kështu që me këngën jeta jem, ndiqeni Fifin. Edhe mëson e këngën përmendshë se na duhet për pallat. Fifi, jeta jem.